Kur të vijë ajo ditë e fundit në tespihun e jetës ime, ju lusë më varrosni në këmbë, së paku atje të qëndroj vertikalisht, me që gjithë jetën s'më lanë, e s'më lanë bre të ngri. Fjall pak, e kujton edhe bashkëshortja, shpresa pa qoku. Ajo, ka vetëm një ëndër, që fëmijët e saj të ndjekin. Shumë këto momenteve që është regullu, është ndryshu pak ambiente, me gjithë se vendi gjithëherë dhe të mboj mend për kushtimin e babi, gjithëherë dhe të mboj mend punën e babi që ka bërë në aspektet ndryshme,
duke filluar që nga koha kur babi hapat e tij të parë në karrierën e tij multidimensionale, mund të them të fushave të ndryshme përveç gazetarisë. Këtu ka qenë hapat e parë ku ai është marrë shumë seriozisht me punën gazetareske, pas asaj shkrimi poezive, marrja dhe hartimi i çështjeve të ndryshme rreth aspektit muzikor dhe ati letrar kanë qenë piknisjet e babit nga ky vend. Unë babin tim do ta moj mend gjithmonë si një njeri i cili ka qenë peshërënd mbi moralin e tij, ka qenë një njeri mjaft krenar me atë që ka pasë, ka qenë një njeri i cili ka sakrifikuar jashtëzakonisht shumë për familjen e tij, aq më shumë për fëmijët e tij, themi më specifikisht në aspektin e edukimit, atë arsimimit. Pas kësaj një person i cili gjithmonë ka qenë altruist, një person i cili gjithmonë ka punuar për të mirën jo vetëm të vetes së tij, por edhe të mbarë shoqërisë, specifikisht komunitetit mbi cilin ai ka vepruar me një forcë më të madhe, do ta mbaj mend gjithmonë si një filozof të rrallë për jetën. Paçoku u lind në mars të vitit 1959 në Prizren, kreu studimet e degës së muzikës në Akademinë e Arteve dhe ato postdiplomatike në pedagogjinë muzikore. Ai kishte diplomuar në romologji në Universitetin e Sorbonës në Paris. Deputeti, poeti e mësuesi Kujtim Paçoku, vdiq më 17 maj në moshën 59 vjeçare.